Miqi, jemi kthyer përsëri bashkë. Thash lajmërova pak më herët se do të flasim për një çështje shumë të rëndësishme, në fakt që ka të bëjë me ekonominë e gjithë secilit. Shpeshherë ideja e vetpunësimit, pra e krijimit të një mundësie për të fituar, për ndërtuar një punë për veten tënde, sigurisht që është, besoj se është ide që vjen për të gjithë, që ata që mundën dhe që kanë zhvillojnë ide. Ne do të flasim për mënyrën se si mund të përfitojnë njerëzit që kanë një biznes, janë vetpunësuar, pra kanë krijuar një lloj sistemi vetpunësimi dhe kjo është gjë shumë e mirë. Por si të përfitojnë fondet, si mund të mbështeten, nga kush mbështeten, e gjitha këto, ne do të mundohemi të diskutojmë me të tuaj tanë në studio. Është zoti Daniel Guçe, drejtor i SME-ve dhe zhvillimit të eksporteve. Mirë se erdhe, faleminderit. Rikthehen në studio për të folur po për këtë çështje. Dhe zonja Julia Zoj është nga organizata Njerëz dhe Ide. Shumë interesante, sepse njerëz dhe ide duhet të sjellin zhvillimet kësaj natyre. Të fokus ka në fakt? Po, organizata ka në fokus pikërisht punësimin e të rinjve, nëpërmjet le të themi iniciativave të ndryshme. Së fundmi ne kemi pasur dhe punojmë në rrethinat e Tiranës, kemi disa projekte të cilat duhet të ndisin të rinjt për të punuar në ferma. Është pak le të themi pak ndryshe, por do vi një moment që ferma do jenë cool. Ferma do jenë cool në Shqipëri. Unë fakti mendoj që tani cool. Jo, do më, okay, ka filluar të jetë interesante, por ne duhet që të nxisim të rinjt drejt këtyre lloj punësimeve, drejt punësimit konkret, që mos jenë më, le të themi, të fokusuar për të qenë drejtor, për të qenë ministër, apo për të qenë ku di unë se çfarë, po për të bërë shkollë dhe mendojnë se ka vetëm një punë zyre. Ka vetëm një punë zyre, po ka edhe mundësi shumë dakt. Për të kthyer në teren dhe për të punuar atje ku realisht është shumë e nevojshme dhe shumë e rëndësishme. Kanë filluar ta kuptojnë të rinjt edhe ka interes? Ka interes. Në ato takimet që ne kemi në përditshmëri, shikojmë që të rinjt kanë interes dhe në një farë mënyre është tani momenti që të rinjt po e kuptojnë që duhet të fillojnë të punojnë konkretisht. Jo më larg se para dy ditësh në fakt në një ambient diku në Tiranë zhvilloheshin dy aktivitete paralele dhe ishin të dyja për startupet. Që do të thotë një në katin e parë dhe një në katin e dytë, që do të thotë që ka një lloj lëvizje goxhat mirë në lidhje me punësimin e të rinjve nëpërmjet iniciativave të tyre. Shumë interesante dhe jep një lloj shpresë që ne do ta shohim pak më ndryshe atë që ju tha shumë shpejt do të jetë cool fermën, pra mundsinë është e para mundësi vetpunësimi, besoj, për një vend si Shqipëria që ka një popullsi pothuajse shumicë rurale apo jo. Po. Jemi një vend rural, kështu që drejt fermave. Mundësitë janë ndaja. Zoti Guçe, si mund ta, sepse shiko, të vetë punësosh nuk është dashje thjesht, duket se mund të kesh ide shumë mira dhe këto janë shumë novatore për kohën që jetojmë, megjithse duhet të parë si diçka normale. Por shpesher për ata që njerëz, qoftë edhe këta që punojnë në ferma apo në bujqësi, po themi, vjen përballë asaj pikpyetjes, po okay, si mund ta zhvilloj unë këtë ide që kam? Pra sa mbështetje ka për këto raste? Për të vazhduar diskutimin e Julias për sa i përket zhvillimit të fermave turistike, ne si agjenci morëm përsipër duke parë sepse ishin duke u rritur numri nga vitin në vit për agroturizmin në Shqipëri. Kemi kërkuar dhe po realizojmë një projekt prej periudhës prill deri në qershor për të bërë një analizë se çfarë ndodh me sektorin e agroturizmit në Republikën e Shqipërisë me partnerin tonë, i cili është UNDP-a. Sot kemi disa ferma turistike që shumë pak i dinë destinacionet e tyre, kemi potenciale që shumë pak njerëz apo investitorë të huaj i dinë se ku janë, pra jo vetëm iniciativat personale të familjarëve për të zhvilluar ferma turistike, por mund të jenë edhe investitorë të huaj, ata që bëhen partner me familjarë të cilët kanë disa asete që mund të jetë toka dhe duan të zhvillojnë një ide të tyre, mund të krijohen pra një lloj partneriteti në biznes. Ne jemi duke bërë një inventarizim të këtyre potencialeve që janë në fushën e agroturizmit dhe shpresoj që të kemi një broshurë e cila do shërbejë si guid për turistët të cilët duan të shkojnë dhe duke rritur dhe numrin e turistëve, por automatikisht do rriten edhe kapacitetet e fermave turistike. Pra duke u kthyer nga produktet artizanale,
të ushqimit deri tek mundësitë për akomodim, pra për të rritur ditët e qëndrimit të këtyre turistëve që shkojnë aty dhe pse jo për të zhvilluar si përmarrje. Pra jemi në momentin që neve evidentojmë potencialet, jo vetëm të agroturizmit, por edhe në sektor të tjerë dhe pas këtij hapi që ne realizojmë i materializojmë në përmjet skemave financiare që ka, jo vetëm AIDA, po dhe donator ndërkomtar që operojnë në Republikën e Shqipërisë, po dhe institucionet të tjera të qeverisë të cilat stimulojnë ide, ose konsolidojnë biznesin përsa i përket kapaciteteve të tyre për të qenë të qëndrushëm dhe për të rritur standardet. E gjeni këtë mbështetje nga institucione shtetërore në zhvillimin e këtyre ideve që sigurisht janë shumë pozitive, Julia? Apo fakti që jeni bashkë sot të do të thotë që funksionon ky? Okej, në fakt, unë vazhdoj dhe mendoj që ne do jemi brezi ndryshimit, që do të thotë me stafet e reja, me djemë dhe me vajzat e rinë, e gjejmë gjuhën. Letimi që kam idenë që Danieli përvesë e përfajson një institucion, është shumë i gatshëm për të zhvilluar, letemi, iniciativat të tila, edhe për tej pjesës institucionale, që do të thotë për kratë të rindë, vjenë në takime herë pas here, për të parë se çfarë ndodhë, se ku zhvillohen, të njëjtën gjë e kemi gjetur në disa institucione, por nuk mjafton. A është e vështirë të gjendën skemat financiare mbështetëse, sepse... Skemat janë aty. Ajo që ne duhet... Problemi është se nuk i njohim, apo se nuk janë. Ju thoni janë aty. Duket se nuk kemi rrugën, nuk e dim rrugën shkojmë aty. Atëre, unë thashë që të gjitha detajet janë edhe pak pjekurin nga të gjitha palët. Dhe jo pa qëllim thashë që para dy ditësh ndodhi që start-upet tani janë bërë modë në Shqipëri. Unë nuk po them që do ndryshoj gjithë shka, por të pak dhe në ka një loj inisiative. Ajo që ne po mundohemi të nëzisim tani, është pjesa e modeleve që do të thotë. Ne duhet të fillojmë të promovojmë modelet. Nuk do të thotë që organizata njërës dhe ide, apo 2-3 inisiativat të tjera do ndryshojnë gjithë pjesën e skemës e punësimit në Shqipëri. Por nëse ne kemi arritur të nxisim 5 apo 6 modelet mira në vit, që do të thotë të rinë që kanë inisiativë për të bërë një dyqan lulesh, për të bërë një pasiqëri, për të bërë një furbuke, për të bërë një fermë, dhe këto skema janë aty, atëherë ne kemi dhënë modelin e mirë, që do të thotë të rinë shikojnë një model të mirë dhe janë përqasën ndaj atij modeli. Kjo është ajo që ne po bëjmë. Buxhetet, siç e tha edhe Zoti Guçe, janë aty, duhen pa tjetër para përgatitje, shkrim projektesh, detajesh, plane biznesi, që këta të rinë që ka një ide inovative edhe në zhvillim të jenë po kaq entuziast, sepse thash që pjesa e modeleve është shumë e rëndësishme, por po shikoj që ka filluar të ketë një lloj bashkëpunimi të mirë midis institucioneve shtetërore dhe organizatave apo agjensive të zhvillimit të biznesit. E ndërlikuar rruga që sigurisht këto lloj idesh duhet përshkojnë deri në finalizim, pra gjejnë mbështetjen financiare, Daniel. Dhe ndoshta për t'ia shpjeguar edhe atyre që po na ndjekin edhe tani më një herë u ka lindur ideja se si mund ta përfitojnë një mbështetje të tillë financiare. Sigurisht ne përpiqemi gjithmonë për të marrë modele më të mira, të paktën nga Bashkimi Evropian që ne kemi më afër dhe aty ku synojmë që nesër të jemi pjesë e saj. Po, sigurisht që puna nuk bëhet nga zyra. Dhe prej 2 vitesh, agjencia jonë ka dalë në teren dhe ka shkuar vetë biznesi. Jo vetëm për të bërë anketime për nevojat dhe problematikat që kanë si përmarje për t'i përkthyer ne pastaj në skema financiare, të cilat do t'u kalojnë këtyre në produkte që mund t'jenë certifikimet, jesoj që janë bërë një domosdoshmëri, jo vetëm për tregun ndërkombëtar, por edhe për tregun e brendshëm, për të përmirësuar mënyrën e marketingut, për të përmirësuar cilësinë e ambalazhimit të produktit. Të gjitha këto produkte ose të gjitha këto skema financiare kanë ardhur si pasojë e asaj çfarë ne kemi gjetur nga terreni dhe i kemi përthyer në skema financiare. Ka qenë 2 skema financiare, ka qenë konkurrueshmëria tek AIDA dhe inovacioni. Kemi bërë tryezat rrumbullakta me sipërmarrjen, disa qarqe të vendit. Jemi duke lançuar një platformë për B2B online, e cila do të shërbejë dhe kjo sipërmarrjes për të gjetur partneritet, po të gjitha këto nevoja, do të thonë neve i marrim direkt nga biznesi. Nuk presim që biznesi të gjejë zyrën tonë, po ne shkojmë
e orientojmë biznesin, adresojmë, e informojmë për, jo vetëm për skemat financiare, por dhe për trajnimet të ndryshme cilat mund të konsolidojnë stafin e këtyre supermarketeve, apo mund të konsolidojnë, si thash, marketingun që vin nga organizata, nga partnerë lokal, por dhe nga partnerë ndërkombëtarë të cilët kanë qenë të gatshëm për të bashkëpunuar me agjencinë tonë, por jo vetëm. Të gjitha instrumentat qeveritarë janë duke, mendoj që janë duke ndryshuar këtë konceptin që ti qëndroni zyrë dhe aty gjithçka, do të thonë, prodhohet, ti mendon se i kupton nevojat e biznesit, por nuk është ashtu. Në qoftë se ti nuk e prek biznesin, në qoftë se nuk shkon tek ai, të bisedosh kush është vizioni i tij si biznes, sepse aty do kuptosh se ku do shkojë ekonomia shqiptare për një dekadë. Do të thonë, nuk mund mendojmë se ku do shkojë ekonomia shqiptare pas një viti, pra çfarë do të ndodhë në 2017. Duhet të patur një perspektivë dhe që ndryshmëria e biznesit që neve të kryejmë mekanizma dhe instrumenta financiare të ndryshëm për të ndihmuar për ato pak nevoja që ato kanë. Julia tha që punësimi në ferma apo ferma do të jenë cool pas kohës. Mos ndoshta është edhe një lloj orientimi tek agrobiznesi, po e quajmë kështu, edhe ekonomia, edhe këto projekte që mbështesni. Po, shko, neve kemi nëse flasim për turizmin. Neve gjithmonë na shkon mendimi i parë tek turizmi detar. Po, aq 2 muaj është ai dhe pikërisht, prandaj ne duam që të zgjerojmë sezonet turistike në Shqipëri, që mos themi që në datën 15 maj fillon sezoni turistik në Shqipëri, jo. Shqipëria ka potencial. Më e bukur është se 15 maj e hap edhe turizmi malor sezonin turistik, që s'ka asnjë lloj logjike. Jemi duke konsoliduar dhe nuk presim që këto modele ose ky zhvillim të vijë vetëm nga shteti, por duhet të vijë sigurisht nga idetë e supermarketëve dhe nga modelet më të mira që sjellin, sepse ne jemi në një fazë ose jemi në një moment të tillë që shumë emigrantë kthehen nga vende ndryshme ku ata kanë qenë dhe si kanë ide dhe eksperiencë sigurisht dhe mundësi dhe modele, sepse modelet janë shumë të rëndësishme. Domethënë se cilin model do dekim ne turizmin. Qofse ne nuk kemi një model origjinal shqiptar për sa i përket mënyrës të organizimit nëpër ferma turistike, mënyrës krijimit të resorteve turistike apo të turizmit të tjerë, domethënë sot që flasim, domethënë neve e dim se si mund të shkosh, po them, në luginën e Thethit apo në Valbon, por është e rëndësishme për të krijuar ato rrugë destinacione turistike, për të shkuar me GPS, domethënë turisti për të kapur destinacione të ndryshme që mund të jetë një ujvar apo që mund të jetë një pemë rrallë apo nuk e di. Një liçen, pra, një pike. Të gjitha këto, domethënë ndahen në disa supermarket, ka supermarket të cilat merren me hartimin e guidave, të cilat financohen nga startupet që kemi ne si skema. Ka supermarket të cilët ushtrojnë turizmin gastronomik, po në një zonë, domethënë ku zhvillohet turizmi dhe po aty tek ai lumi Valbonës, po them që se po e marr si referim, mund të krijohet, nuk e di se sa është mundësia për rafting, por në të njëjtën mënyrë, domethënë mund të jetë edhe climbing. Kështu që pra brenda një territori mund të zhvillosh disa lloje të turizmit. Pra duke përfshirë që nga agroturizmi me ferma turistike deri te disa lloje të turizmit. Dhe pastaj edhe kompanitë e marketingut që do bëjnë marketingun, promovimin, pra është një zinxhir i supermarketeve, të cilat kanë nevojë për financim dhe këto janë supermarket të vogla që lindin nga ide, pra nuk kanë qenë dhe janë ide të një apo dy individëve që më pas do gjenerojë punësim. Do gjenerojë punësim sepse do krijojnë të gjitha kushtet dhe të gjitha kapacitetet për t'i ofruar supermarketeve mundësim për të zhvilluar biznes. I dim gjithë këto, sepse vetëm në një tokë fjalësh, Danieli renditi disa ide. Kuptohen këto, me që ju e kishit edhe tek fokus i kryesisht tek të rinjtë, fjalën pra e mundësis për t'i angazhuar. Kuptohen, dihen këto, ka pra mundësira vërtet për t'i mështetur dhe për t'i inkurajuar të rinjtë në këtë drejtim. Sepse thatë, do bëjmë ndryshimin, apo jo? Pa tjetër që ka. Atëre, duhet kuptojmë që ajo që unë shikoj, është që të rinjtë ka nevoj për nëzitja. Po pra, për kështu e kam fjallin, a nëzisim ne sa duhet? Atëre, pa tjetër që e nëzisim, të rinjtë ka nevoj për nëzitja, thashë që ka një moment që ata janë këthyrë dhe kanë kuptuar që puna është shumë e rëndësishme, sot letemi mënyrat e komunikimit janë nga më të ndryshme dhe gjithmonë të gjitha këto që tha Zoti Guçe janë gjithandej në webin. Jo, po arrim do të shkojmë ne atje, për shembull, përmendni Valbonën, arrim do të shkojmë ne atje, u themi gjithë këto ide atyre të rinjve që
mbarojnë shkollën dhe mendojnë më mirë të rinë në Tiranë, apo të shkojmë me pikë pyetjen, apo të shkojmë ta zhvillojmë turizmin atje. Sot që ne flasim, kam disa modele të suksesshme të rinjsh në Tiranë, në Shqipëri. Po. Ka çuna goca që kanë shkuar, kanë ngritur diku një resort turistik, diku një qendër sportive, diku rafting, diku një, po themi, guest house, dhe këto janë modelet që janë ngritur. Të rinjt duan të ofrohen, pa tjetër që ne po punojmë me universitetet, për t'i nxitur të rinjt dhe për t'ju thënë kush janë mënyrat e punësimit, për t'i promovuar me këto skema, për t'ju thënë që lekët janë aty dhe mënyra nga donatorët ka pa fund, por për të shkuar të kjo skem, pa tjetër që të rinjt duhet ta marrin shumë seriozisht, që do të thotë duhet të kenë një ide shumë të qartë në kokën e tyre, duhet të bëjnë një plan biznesi për këtë idenë e tyre, dhe kjo ide duhet të jetë afatgjata. Që do të thotë nuk janë, janë skema të cilat ty të ofrojnë pa tjetër një buxhetim, por që ti të arrish deri tek buxhetimi duhet të jesh shumë serioz dhe dinjitos në atë gjën që ti do ndërtosh. Nuk janë, si më thënë, nuk janë grante që të ofrohen, por ne nuk e dimë se çfarë do ndodhi. Do të thotë duhet të jenë disa elementë sigurie që ti këtë grantin që e merr do ta çosh në destinacionin e dur. Unë fola pak për startupet. Në fakt startupet sot janë çfarë janë startupet? Se ndoshta shumë njerëz ne këtu që po diskutojmë sigurisht e kuptojmë. Po njerëzit duke na ndjekur thonë, "Ok, çfarë është që unë ta shfrytëzoj këtë?" Okej, okay, çfarë janë startupet? Startupet janë, në fakt Shqipëria ka pafund startupe, ha? Domthonë nuk është, domthonë le të themi startup është të fillojmë një biznes të ri. Po, t'ja nisim. T'ja nisim nga zero. Një ide ta jetësojmë. Një ide ta kthejmë në tamam ta jetësojmë. Ajo që domthonë le të themi po ndodh është që po ngrihen inkubatore startupi, që do të thotë ti ke një ide, e çon në një le të themi zyrë idesh, nëse mund ta quajmë kështu. Aty ka një grup mentorësh të cilët e marrin këtë idenë tënde dhe e përkthejnë në shifra, në marketing, në studim tregu, etj. Dhe nëse kjo ide vlen, atëre hidhet në teren për tu zhvilluar. Ajo që unë do të thoja është që në Europë, dhe zoti Guçe duhet ta di pak më mirë se mua, ka vite që janë startupet në mod, le të themi. Dhe Shqipëria sot duhet të jetë vendi i startupeve, sepse jemi popullsia me numrin më të madh të rinjve. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është që nëse ne do t'i tregojmë të rinjve që Shqipëria është vendi i mundësive, atëherë do kemi shumë pak emigrim. Sepse të rinjt sot janë në udhkryq dhe unë në fakt, pavarësisht se jam vetë akoma e re, mendoj që nuk jam nga ato fanatike që them ky brez i sot më rinë për kafenera, nuk ka ide etj. Mbas e kemi lënë në kafene. I kemi lënë në kafene, i kemi. Kjo është ideja. Ata janë, pa ne, flas shoqëria, flas. Ata janë më të dëshpëruar se na, domethënë ne duhet që të t'i nxisim, t'i ngjallim shpresën. T'i nxisim, t'i bëjmë optimist, sepse janë shumë interesante, thashë në ato takimet që ne bëjmë nëpër universitete, në takime të ndryshme, unë kuptoj që të rinjt realisht duan të punojnë, por ky pesimizmi që ka përfshirë shoqërinë, tek ata është shumë i prekshëm, kështu që duhet punojnë fort me të rinjt. T'ja nisësh nga e para, pra siç është ta jetësosh iden, siç është ideja e startupit, pra nga është mundësia për të mbështetur financiarisht zoti Guçe, duke pas parasysh se në një farë mënyre para duhen për ta nisur diçka, për të investuar, pastaj për të konsideruar si një mënyrë vetëpunësimi. Ka të paktën sa më vijnë në mend janë tre institucione. Institucioni i parë sigurisht është kryeministria, e cila ndërmerr politika konkrete për krimin e skemave financiare. Dhe një nga ato është një ide që kryeministri vitin e kaluar implementoi, ishte projekti Un kam një ëndër, i cili ishte në vlerën maksimale, mos gaboj, të 1 milion lekëve të reja për çdo ide, e cila doli e suksesshme. Ishin 12 projekte që përfituan vitin e kaluar. Ishin në fushën e turizmit, të krimit platformave online, në fushën e agroturizmit, në fushën e dizajnit. Krijuam fondin startup tek AIDA, cilin sot fatmirësisht e kemi 0 deri në 2 vite, pra që nga një supermarket e cila regjistrohet me një NIP QKR-je, me një plan biznesi mund të vitë ka AIDA dhe të përfitojnë nga fondet tona, cilët janë në disa sektorë dhe të pa limituar përsa i përket
produkteve që ata do të blejnë janë në vlerën e 3 milion lekëve të vjetra për projekt. Vitin që shkoi ne kishim një buxhet për po flas me vlera të vjetra për të kuptuar të parave, domethënë ne kishim një buxhet 40 milion lekë të vjetra, këtë vit kemi 100 milion lekë të vjetra që do të thotë vitin e kaluar kemi financuar 13 projekte, ndërsa këtë vit do financojmë 33 projekte. Pra nga vitin në vit jemi duke rritur numrin e projekteve për sa i përket buxhetit që na është ofruar dhe sigurisht që çdo vit do krijojmë një fokus më të veçantë, sepse ne kemi 6 skema financiare dhe startupin jo se ka vlerë më të vogël, por duam të kuptojmë që është një stimul ekonomik, është një startup. Jo se mendojmë që ky ka nevojë vetëm për këto 3 milion lekë të vjetra, por mund t'i ofrohet në disa mënyra, domethënë asistenca, nëpërmjet asistencës konsulencës apo dhe mundësinë për ta marrë këtë nga startup dhe për ta kaluar në zinxhirin tjetër të skemave financiare. Është AZHB-ja sigurisht që është një institucion në cilën ndihmon drejt për drejt fermerët që janë dhe sidomos i krijojnë, po të shikosh, domethënë në rregullore që ata kanë, vlerësojnë me pikë maksimale ata që janë në moshë më të re, që kanë një iniciativë qoftë në frutikulturë, po dhe në bujqësi. Pra këto janë tre institucione direkte që prekin, pra instrumenta qeveritare që prekin si përmarrje startup. Më bëri shumë përshtypje fakti që the shpeshe ka interes të kompanive të huaja apo të investitorëve të huaj që vinë dhe ndërtojnë një partneritet. Ka një program i cili një farë mënyrë orienton, pra, ose ka një mënyrë orientimi për të orientuar edhe investitorët e huaj, edhe shqiptarë që të gjejnë atë të përbashkët në tyre dhe pse jo të investojnë pastaj. Ne jemi asistuesi direkt, pra agjencia është asistenti direkt i investitorëve të huaj, që i prezantojmë potencialet e Shqipërisë, që i ofrojmë një databazë me sipërmarrje, me profile të ndryshme të kompanive, të cilët ata zgjedhin vetë me këtë duan të bëjnë biznes. Ne çojmë tek ambasadat tona rregullisht, të cilat vijnë nga kërkesa e tyre, nga sipërmarrës të huaj që kërkojnë pra ambasadave tona disa kompani për të bërë partneritet me sipërmarrjet shqiptare. Japim mundësinë sipërmarrëve për të çuar konkretisht tek potencialet apo resurset që ka Shqipëria për të investuar. Dhe janë krijuar disa incentiva, qoftë për të ardhur si investitor direkt për të investuar në Republikën e Shqipërisë, por qoftë edhe për të bërë partneritet. Pra në të dyja rastet, domethënë agjencia është shumë e gatshme dhe sigurisht që ka një lloj produkti, flas për dy vitet e fundit. Nuk pretendoj që mund të bëjmë revolucion, por mund të bëjmë evolucion për sa i përket ndryshimit në mënyrën e të bërit biznes, në mënyrën e qasjes investitorëve të huaj në Republikën e Shqipërisë dhe në mënyrën e ofrimit të mundësive për sipërmarrësit e rinj, të cilët duan t'ja nisin nga e para, si lindon. Por a ka, sepse Julia tha që ka interes nga të rinj, po pikërisht për të ardhur deri tek projektet, a reflektohet kjo, apo po e mbështesin vërtet këtë kategori, po themi sipërmarrje apo mënyrë vetëpunësimi, nuk e di si ta quaj, po kam përshtypjen se dalin pak deri në sipërmarrje. Po ne na ka rezultuar e suksesshme. Të paktën për vitin 2015 që e mbyllëm buxhetin, ne rezultoi e suksesshme. Ne kemi financuar 12 apo 13, po kështu ja zgjidhim me këtë problemin që ndoshta kemi krijuar si ide se të rinj që marrin një shkollë duan të bëhen patjetër drejtora. Kanë mundësi të bëhen drejtorët e punës vetë në këtë mënyrë e sipërmarrjes vetë. Mjafton të jeni inovativ. Pikërisht. Mjafton të jeni inovativ dhe mund të gjeni vetëm Aidën si financues për startupet, por ka disa instrumenta. Tash dhe nga donatorët, ne po flisnim pak më parë për një projekt të USAID-it me Sidër me Suedezët, që është një fond shumë i madh për turizmin, që shkon në vlerën e 13 milion eurove për të financuar dhe pikërisht për zgjatur këtë itinerarin turistik, pra për të qëndruar sa më shumë në Shqipëri. Ne financojmë ide, por në përmjet skema financiare, tash ofrojmë dhe, është dhe fondi inovacionit, është dhe fondi konkurrueshmërisë në vlerën e 10.000 eurove, është edhe fondi i subvencionimit normës interesit për kredit për gratë si për marse, është edhe fondi artizanatit, që është një sektor shumë konkret, shumë i prekshëm, nga ka rezultuar shumë i sukseshëm të Aida, si skem financiare, në vlerën e 5 milion lekëve të vjetra, të cilët përpara ofroni vetëm për sa i përket certifikimit dhe produkteve, po sot ato mund të blejnë edhe vetë produkte, pra pajisje, të cilat ndihmojnë në zhvillimin e artizanatit, sepse nesër
Nesër ne duhet të dalim me një brand shqiptar. Për shembull, dalim një problematik tjetër kanë përshtypjen. Okej, mirë, është ideja, mbështetet startup-i etj etj, por pastaj në përmendi Julia të punësuajt të rinj në ferma, po a e kanë ata pra sigurinë që nesër sigurisht ky investim, kjo punë e tyre mos u shkojë dëm. Pra ta kenë tregun ku e çojnë. Nuk e di sa e kërkojnë të informacion dhe sa të informuar janë të rinjt për këtë gjë dhe sa garanci kanë për tregun pastaj. Atëre, unë mendoj që gjërat po ndërtohen në inform puzzle, që do të thotë secili segment po bën pjesën e vet. Që do të thotë në momentin që ne po nxisim të rinjt për të ndërtuar ferma në Rethina, jashtë Tirane apo jashtë qytetëve të tjera, jashtë qendrave urbane, do të thotë që paralelisht po punohet për të ndërtuar tregje të mira. Do të thotë që po punohet paralelisht për të ndërtuar standarde. Do të thotë që po bëjnë studime tregu paralel dhe nuk mund të jetë asnjëherë një institucion i vetëm, një organizatë e vetme, e cila ndryshon gjithë tempin e situatës. Do të thotë AIDA po pjesën e vet, bashkitë përkatëse bëjnë, më falni, pjesën e tyre dhe të gjitha këto së bashku do ndërtojnë pastaj le të themi klimën e mirë për të ndërtuar ferma dhe për të krijuar besueshmërinë tek të rinjt. Thashë, është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë studime tregu për çdo startup. Nuk do të thotë që un kam një ide dhe patjetër kjo ide do duhet hidhet në zbatim. A ka kërkesë për këtë produkt? Pse duhet të ndërtojmë një fermë dhe pse nuk duhet të ndërtojmë, po themi një dyqan iPhone-ash në Tiranë? Gjërat duhen parë shumë konkrete. Patjetër që në çdo fush ka specialistë të caktuar që bëjnë studimin e tregut, që bëjnë marketingun etj etj. Unë vazhdoj dhe i qëndroj faktit që të rinjt duhet të fillojnë të punojnë nëpër ferma. Është shumë bukur. Shkollë. Shkollë. Për sa i përket pjesës së tregut, a ka treg? Ne kemi folur dhe kemi folur dhe mjafton të jetë vetëm kull dhe shumë mirë thotë Julia që fermat duhet të jenë absolutisht dhe ne kemi këtë potencial, e kemi këtë mundësinë. Qoftë edhe fermat vogla, por edhe ndoshta duke unifikuar. Po problemi është që ky element cool, a na shërben tregu? Midis një produkti të importit dhe produktit vendas, unë sot do zgjedh produktin vendas. Absolutisht. Sepse unë e di se çfarë është lëngu i frutave të Dibrës, po them që mund të jetë 100% natyral, lëngu i mollës. Unë e di se çfarë është mjalti i Moravës. Unë e di se çfarë është vaji i Ullirit, po them i X kompanie. Pra, duke u njohur me produktet, duke u njohur me cilësinë e kompanive, sigurisht që tregu lokal ose produktet vendore do të marrin më shumë rëndësi se sa produktet e importit. Pra, s'mund ta zvendësojnë asnjëherë produktet e importit një produkt i cili mund të ketë cilësi më të lartë. Çfarë bëjmë ne për të siguruar këtë treg? Kemi folur edhe në emisionin e kaluar që i japim mundësi sipër marzave për të qenë prezant në panajiret lokale, ku ne mbulojmë pjesën e kostove për sa i përket pjesëmarrjes në panajir, në panajirin rajonale dhe në panajirin ndërkombëtare, të cilat na kanë rezultuar të suksesshme dhe është shumë e rëndësishme ajo pjesa e parë që thatë zoti Guçi, pra që vërtet ne ta konsumojmë një herë pikë parë, pra ta zgjidhim ne e mos të varemi nga tregu që ofron Maqedonia, ku diun Serbia, Greqia apo kështu me radh, pastaj sigurisht është edhe kjo ana tjetër, pra që për ta çuar, për t'ia ndryshuar pra drejtimin e produkteve dhe ne i kemi shumë të mira. Jemi duke i përmirësuar dhe besoj që jemi në rrugën e dur për të shkuar te konsumatori shqiptar me një cilësi më të mirë të produkteve shqiptare. Më parë, do të thënë, edhe për shkak të kushteve ekonomike ofroi një paketim shumë i dobët. Sot paketimi është dhe marketingu është shumë pozitiv, po vjen në cilësinë e duhur, po dhe kjo ka ardhur për shkak sepse kompanitë tona kanë dalë dhe kanë parë nëpër panajire konkurrentin, duke parë konkurrentin, shikojnë dhe si të përmirësojnë kapacitetet e tyre dhe produkti merr një vlerë më të madhe kur paketimi i tij është më cilësor dhe kur shkon te konsumatori krijon më shumë besueshmëri dhe sigurisht që do jetë zgjedhja e parë si produkt. Shumë faleminderit, është vërtet kënaqësi të flasim për këto ide, qofshin edhe novatore, pra si që janë edhe këto që i quajtim cool, por sigurisht që janë shumë pozitive. Fermat vërtet janë një potencial shumë i madh për këtë vend dhe agrobiznesin, përgjithësi agroturizmi, po ashtu janë mundësi shumë të rëndësishme.
të përfitohet sa më shumë nga këto skema mbështetjes dhe ju faleminderit shumë që na i shpjegua dhe na jepni mundësinë që edhe ata të rinj që po na ndjekin ta mendojnë vërtet cool një mundësi të tillë. Shumë faleminderit. Julia, faleminderit Daniel. Faleminderit juve. Ne si gjithmonë ju kemi këtu. Faleminderit miq që na ndoqët, kështu që zhvilloni ide, nuk është se mungojnë mundësitë për të mbështetur, kështu që bëni diçka cool për jetën tuaj. Mirupafshim të hanë.